Katedralja Vaudesit mirëpriti koncertin e përvitshëm të Krishtlindjeve që zhvillohet edhe në kuadër të ditës botërore për të varfrit. Në një mbrëmje ndryshe në këtë koncert me muzikë kishtare, besimtarët e pranishëm shijuan koncertin e artistëve. I pranishëm ishte edhe nuncia apostolik në Shqipëri Luigi Bonazi, i cili dha një mesazh, duke thënë se në kohë Krishtlindjesh, secili duhet të vishet me petkun e Zotit. Volevo e come dire se tosh dosha që të marrësh pjesë në ato urime që për Krishtlindje i marrin prej Zotit. Për Krishtlindje ne shkëmbejmë urime njëri me tjetrin, por se edhe Zoti për Krishtlindje ne bën dhurat të mëdha. Shën Agustini u thoshte të besimtarëve të vet, zohu nga xhumi o njeri, sepse për ty Zoti është varë njeri. Që do të thotë që aja është vesh nga vetvetja dhe ka ardhur tek ne për t'na dhënë gjithçka, vërtetën e tij, gëzimin e tij, paqen e tij. Zoti është dashuri. Pra, nëse veshemi me petkat e Zotit, ne veshemi me Zotin. Arqipeshvi Diocezës së Sapës, Monsinjor Simon Kulli, u shpreh se shoqëria jon ka nevojë për të tilla koncerte dhe jo për ata koncerte që dëmtojnë shoqërinë. Për Krishtlindje, ku sjell vetëm gëzim, paqe dhe lumturi për marë njerëzime. Mishërimi është misteri në të cilën na jepet shpresa që na lejon që ta përbollojmë të tashme në mundimshme dhe të pasigurt me të cilën luftojmë çdo ditë, të sjellë botës një mesazh shpresë dhe një mesazh paqeje. E për këto koncerte ka nevojë sot vendi jon, ka nevojë kisha jon. Nuk ka nevojë për koncerte që janë jashtë modës, që na bajnë të lozim meq, por kemi nevojë për këto koncerte që shprehin paqe, mirësi dhe dashuri për njëri tjetrin. Kryetari i Bashkisë Vaudejës Mark Babani uroi festat. Uroi festat, gëzuar Krishtlindjet, gëzuar vitin e ri, të gjithë banorëve të Vaudejësit dhe të gjithë shqiptarëve dhe të gjithë botës aty ku janë e kuqarë. Do t'i përgëzoj edhe të smurët, do t'i oroj festën të smurëve, që sot nuk e kanë mundësim për me kanë këtu. Do t'i oroj festën të gjithë emigrantëve që me zemër e me shpirt janë në shtëpiat e veta. Përveç korit në këtë koncert në Katedralen e Vaudesit në brak të Krishtlindjeve, morën pjesë edhe artisti Raimunda Marku dhe artisti i vogël Nikol Prenga. Po vdes nana, sot po vdes. Një lam zgjaku brenda në fest. Nuk ka vend imaginata. Kriminelle, shpirt zinë si nata. Më kanë qa bark e zorë. Hajde nana e vër një dorë.